O Zot, si shkoni Ilpin, jo majnë çdo lloj muhabeti. O mirë, a je tu e pi një ujë mirë? Gjermani, Itali, mbarë, dhe avion kam pas, tani ke. A je mirë ti? Po dhe me Gjermani ka qenë me dy aviona apo në atë kohë? Në fakt në një mënyrë është i kështu që s'na bani bashkë. Jo, po dilshëm për ty. Jo ti. Ka qenë tmerr, ka qenë tmerr. Po pra, Rob Milano. Rob Milano ka Të tjerë kanë vazhduar shumë fare, po. Fare. O, çuna goca e boft mirë gëzuar. Ai gëzuar, gëzuar, gëzuar. Gëzuar. O mirë, o. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar njëri. Prit, prit. Ja, ja, jam këtu, jam këtu. Gëzuar, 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 Gëzuar. gëzuar. Gëzuar tana, na ndan, na ndave më burr. E se dija që do Do bote kështu, ha? Si e bone këtë gjë? Vërtet është e tillë. Jo ty, pa atë me Brikim. Po, prapë kishte qenë. Po pse ti po emrin tim ti edhe sikur, sikur nuk e harro dot. Për mirë, për keq emrin tim do thosh. I të mërshëm je. Po si ta thënë Mira Tulla. Jo, Rim Rim Tulla. Do ta bësh, do ta bësh kongën, s'ka mo, iku konga. Po ka mo momentin e konga, kam gjithë atë lojë këtu. Do ta e ti? Po jo, mër plak. Po ne këtu në shtëpi, ish Luizin edhe rri. E droqi. Po si të merrem me atë unë dhe mos merrem me Lojën? E, 5 minuta e ketë. ja, se kam 5. Unë po e bon atë gjë, do ta bëj të saktë, 5 minuta. Ke bo, ke bo.